Më 8 korrik 1987, Komiteti Partisë Tiranës informonte Komitetin Qendror se gjitha institucionet artistike të kryeqytetit kishin anulluar shfaqjet e paralajmëruara në shenjë solidariteti për vdekjen e parakohshme të dramaturgut të dënuar Kujtim Spahi Vogli. Në brezat tërë liceistësh pas kaq vitesh që atëherë, pa kush e di që liceisti parë me vlerësim i shkëlqyeshëm ka qenë Kujtim Spahi Vogli. Me të njëjtin vlerësim do diplomohej ai edhe në Institutin e Lartë të Arteve në Bashkimin Sovjetik. Shqiptari brillant që meriton respekt e nderim për rezultatet shkëlqyera në Institutin e Arteve, shkroi ato ditë gazeta më e madhe për kulturën në Moskë. Le të kthehemi në vitin 1987. Në fakt nuk ishte ndodhur kurrë më parë të mbyllte dyert Teatri Popullor, Estrada e Tiranës, Cirku Kombëtar dhe institucionet e tjera artistike pa shpalljen zyrtare ditëzie. Rasti Kujtim Spahi Voglit kishte thyrë kështu tabun zyrtare. Sikundër vetë ai kishte tejkaluar dikur barierat e skematizmit në artin e dramës dhe jo vetëm, për të cilat ishte ndëshkuar. Në dokumentacionin e kohës ka mbetur e arkivuar letra me shqetësimin e partiakëve lokal të Tiranës, ndërkohë që nuk ka gjurmë për mënyrën si ka reaguar udhëheqja e lartë që drejtoi Garami Salia për ngjarjen e pasakont në përcjelljen e regjisorit dhe dramaturgut të njohur. Sidoqoftë, ajo sjellje atipike për kohën, përveç tronditjes së aparatçikëve, ishte një gjest solidariteti i jashtëzakonshëm i artistëve dhe popullit kryeqytetit, që kishte përjetuar me dhimbje jo vetëm mikje në amshim të Kujtim Spahi Voglit, por tërë kalvarin e vuajtjeve të tij, si përjashtuar dhunshëm nga vëmendja publike dhe i degdisur punëtor Llaçi. Kujtim Spahi Vogli një ndryshe si liceisti parë, nxënësi që është ulur i pari në bankat e liceut artistik Jordan Misja në vitin 1946, djali një familje të njohur për kontributet spikatura në Lëvizjen Antifashiste Nacional Shqirimtare, sa mori vesh çeljen e shkollës parë artistike në Tiranë, ndërpreu studimet kishte nisur në teknikumin e mesëm dhe u paraqit me njëherë në shkollën e re, hapurisht as pas luftës, i dashuruar me artin që fëmijë dhe i përkushtuar fort pas programit mësimor. Spahi Vogli është regjistruar sa kaq liceist i parë i Jordan Misjes, i diplomuar shkëlqyeshëm, i rikthyer nga Rusia në Tiranë në fundin e viteve 50, plot të ëndra energji për të ringritur teatrin dhe dramën shqiptare, i diplomuar i korifenjve të artistëve të kohës, do shkruante një tjetër histori që e vinte fill pas vlerësimeve shkëlqyeshëm liceun e Tiranës dhe Akademinë e Moskës, por këtë herë me një trajektorë jo të qëndrueshme, me ulje ngritje të shumta deri dramatike. Kam kënduar gjithmonë, por në një rast i madh Kujtim Spahi Vogli më kërkoi të bëja dhe aktore, çuditërisht e bëra mirë. Vaçezela shprehej kështu para disa kohësh në një intervistë, duke kujtuar bashkëpunimin e parë me profesorin e teatrit. Në fakt, pa kush e di që në dramën Një shok i klasës sonë, shfaqur në fillimin e viteve 60, ka aktruar edhe princesha e këngës shqiptare. Nuk mundem, i thash Kujtimit, kur më afroi rolin e dramës. Unë di vetëm të këndoj, i thot Vaçezela. Nga që këndon mrekullueshëm, mund të aktrosh bukur, ma ktheu ai i bindur. Se aktrimin vetvete është një këngë e veçantë që buron nga shpirti, shtoi ai dhe direkt në skenë. Kjo ishte kredoja e Kujtim Spahi Voglit. Kënga e shpirtit ishte vetë krimtaria për të. Andaj edhe u shfaqërofeshëm në ato vite të vështira. Në pak kohë, në Teatrin Popullor vurin skenë plot 25 pjesë, pa përmendur shfaqje me student. Realizuan teatrin e rinisë të krijuar nga ai. Më shumë se sasia, të rritë e vëmëndjen cilësia dhe risit, si në aktrim edhe në zgjidhjen regjizoriale. Vetëm në vitet 60-70, mjeshtri Spahi Vogli vuri në skenë 20 shfaqje, në pjesën më të madhe të cilave aktronte edhe vetë. Shkurt në një kotë shkurtra i bëri emër si rral kush në fushën e artit, në atë kohë dhe i dha një shtysë të fuqishme dramaturgjisë shqiptare. E nisur me rolin e Çerxhinskit të kohërt e Kremlinit për të vijuar me personajet e tjerë të drama Majlinda, në anën tjetër, Dragoj Dragobis. Karriera artistike e Spahi Vogli do të njitë vetëm crescendo për të kulmuar të Hamleti. Shfaqja Hamletit ishte një shpërthim i vërtet, që la gjurmë të gjithë kush, por që u veçua sidomos nga komuniteti artistëve, si një vepër madhështore. Pikërisht për këtë, Kujtim Spahi Vogli është kujtuar për i tyre si Hamleti shqiptari viteve 60. Gjetje e risit tjera do të përthyheshin në krimtarin e ti, fill pas suksesit Hamletit.
tashmë regjizor në Teatrin Popullor dhe pedagog në Institutin e Arteve, por gjithë një prodhues inovator. Fortuna e nisur me njëherë pas festivalit të 11 këngës në radio-televizionin shqiptar dhe kulmuar me plenumin e 4 të Komitetit Qendror të Partisë në qershor 73, do të cilë të këthes në erët të papritur njetën e profesorit dramaturgjisë. Një ditë krejt pakujtuar, një tabor kalem gjishja para të qikësh, duke kaluar në filtër gjithë krimtarin e kujtim spahivoglit, do të kryqizonin për modernizm dhe shfaqje liberale. Ako ma mërën do të bënd të situatën fakti që kishtë vënë sken një nga dramat e Fadil Paçrami. Pas dënimi ti, goditja fillimisht do të vinte me pushkatimin politik, e para ishte organizata baze partisë e institutit, që do të vendoste për të kaluar nga antarë në kandidat partije. Pasaj me njëherë Komiteti Partisë i rajonit numër 2 do të vendoste unanimisht për ta përjashtuar nga partia e për ta larguar nga Tirana. Që këtej, artisti madh u gjend në kantierin e ndërtimit në Mbrostar të Thierit, ku shkëmbeu profesionin e dramaturgut me atë të hekur kthyesit. Disa vite aty për të rikthyer në Tiranë, por pa drejtën e ushtrimit të profesionit në fillimin e viteve 80. I shfaqur në Tiranë pas përfundimit të riedukimit në gjirin e klasës punëtore. Në fillimin e viteve 80, dramaturgu i shquar kujtim spahivoglit rritje dhe mëndjen me pranin e ti mbrëmjeve në bulevardin e Tiranës për dashamirësit e artit dhe jo vetëm. Dhe dvrasje kryeministrit historik në kushtet dyshimta jo vetë me shtynte në kohë rehabilitimin e spahivoglit, por shfaqja ti e shkujdesur në bulevardin e kryeqytetit gjallë të dyshime të autoritetet e partis. Ishte koha kur kërkoheshin edhe në vrim të miut bashkëpunëtorët e kryeministrit tradhtar. Në Gratskën e spiunëve kishte rënë më në fund pa e ditur dramaturgu i dënuar e i rikthyer Rishtas, të cilin më shumë se xhirot mbrëmjeve në bulevard e bënte kontingjent të dyshuar shoqëria me Mihallaqi Edi Luarasin, të porse ardhur dhe ata në Tiranë pas dënimit të gjatë për veprimtari armiqësore. Ndryshe nga herët e tjera që denoncime të tilla i bënte armata e sigurimit të shtetit, këtë radhë sinjalin e pare transmitoi grupi bashkëpunëtorve të afër të Nexhmie Hoxhës, aso kohë drejtoreshja Institutit Studimeve Marksiste-Leniniste. 7 zyrtarë të rëndësishëm në institut i kanë shkruar shefes tyre një letër konfidenciale, ku e vënë dijenisë kujtim spahivogli me disa artistë tjerë në mbarim dënimit për krime politike, shfaqje në bulevardin e Tiranës, në pritje për të rifilluar punë. Sa kaq aparatçik të Komitet Qendror e çoi mëtej qasjen e tyre, duke drejtuar vëmendjen në Nexhmi Hoxhës për shtimin e vigjilencës për një kryeqytet të pastër nga këtë element armik. Nuk dihet si e ka pritur këtë të dhënë ky e fundit, por në fund të letrës ka shënuar vetëm një fjali: kush e solli spahivogli në Tiranë? Letër shkruesit i kujtojnë shoqes në Xhmije se kujtim spahivogli Mihallaqi Luarasi, ish kur i regjizori televizionit, Lukaci i dënuar për veprimtari armiqësore, Edi Luarasi edhe Mitovako, shëtisën rrugëve Tiranës. Si këta dhe të tjerë, që pasi dalin nga burgu ose mbarojnë afatin e internimit për krime politike, rifilojnë punë në Tiranë. Ishte shkrimi autorit Afrimimaj, publikuar te panorama.pikal. Faleminderit.